Urime 7 Marsi. Mësues të dashur. Edhe prind të dashur. Ha, pse Pse prind? Se ma shumë prind ka ke shkalla që i qenë collët, se sa... Jom bo kitë mësus, jom bo Haklije, kitë. Po, ma me, haklije. ne prindve urava 7 marsin. Ne, sa e shoh une, nonat e ne babat na për grupe në WhatsApp vendosin se çish di bien mësuset, po nuk fëmit. Shu bo kjo, po ne s'kishim kështu gjë. Po digitalizohu di njoja. Kanë dalë pi analogët. Po, kanë dalë, janë digitalizohu Jon ta e digitalizohen, njerëzit, e shtajnë e detyrat e ne kitë në grup shpërndahen. Po do të nëse thosh, ke galen e detyrave, taj se i ke në WhatsApp atë. Taman nona galen e detyrës. Po neve be që na diqtem papuqe nona. Te papuqe dishte A, se i man, ke man. harru ç'i detyra ke pas. More, Kur diqte abe e në reset bënte ajo në kandela, o bruda. Unë për vete jom rrit me qitek çeku jom, Në unë çeku jam 96 kg. nuk e kina problem, ne? Po, ama Këto nuk, qollët e ri nuk kanë qitek. nuk pse be nona nuk kanë qitek? Jon Ajo të mbrojtur nga ligji.